gjatë vizitës së ti në Kinë? Gjitha këto tregojnë atë që Serbisë nuk duhet besuar në asnjë mënyrë në përcaktimin e saj në properëndimor. Pra, nuk mjaftojnë disa deklarata dhe disa veprime neutrale të Serbisë që është duke i përdorur si kartë dhe si lojë, por që janë të mjaftueshme veprimet e tyre për t'i analizuar dhe për t'i parë që Serbia është paja e njëjtë si që ka qenë. Ndoshta për disa vendet e BE-s, ndryshimi, nëse e krahasojmë Serbinë 20 vite më herët edhe sot, duket një sinjal pozitiv, për shkak që Serbia ka qenë aja që ka godit me tank dhe me luftë, ndërsa sot disi nuk i përdorë tankët në mënyrë të paktën zyrtare, edhe pse përmes grupeve kriminale si në Kosovë, si në Bosnë, si në vendet e tjera të Ballkanit Perëndimor, çdoherë provon pra përmes politikave të tyre të këtë destabilizim në Ballkan, por që edhe kjo lëvizje ose ky ndryshim i thjesht për Serbinë që ka bërë, dikush ndoshta e vlerëson, për shkak se ndryshe është vështirë me kuptu pse tolerimi vazhdon edhe tutje nga faktori ndërkombëtar të këtyre veprimeve të Serbisë. Po besoj që pas veprimeve të fundit që kanë ndodhur në veririn e Kosovës, do të jetë pra një 50% ndryshim të shikimit të veprimeve të Serbisë. Po shifet një lloj tolerimi, po jo edhe në masën atë që Si madhe çka sa qenë kemi veprimi? pa ditëve të fundit, por që nëse nuk ndëshkohet Serbia, është rreziku që ndoshta në të ardhmen përsëri të përdor metodat e njëjta. Nuk Por që përmend sot nga asnjë prej liderëve evropian mundësia ose çështja ndëshkimit të Serbisë. Olaf Scholz kërkoi ulje të tensioneve, po ashtu edhe kryeministri holandez kërkoi ulje të tensioneve. Kryeministri Kurti në fjalën e tij përmendja sulmin terrorist të 24 shtatorit, por me atë sa ka qenë publike nuk u pa diskutim më gjatë ose më Nuk thellë mbi po. këtë temë. Nuk mendoj që vetëm sankcionet e caktuara publike janë ndëshkim për Serbinë. Janë edhe veprimet e tjera diplomatike ndëshkim për Serbinë. Presionet diplomatike që ne nuk mund t'i shohim ndoshta në media dhe në syrin ton publik, që ato janë shumë të rëndësishme se sa disa veprime në blok që mund të merren për kufizime të caktuara. Konsideroj që për Serbinë është më rëndësi që gjuha është për diplomatike dhe pikat dhe vijat e kuqe të janë të qarta dhe mos të lejojnë Serbinë pra të vazhdojë edhe me tutje me këto veprime, por që ka nevojë për një gjuhë të qartë diplomatike, absolutisht ka nevojë për shkak që edhe vazhdimi i dialogut më nuk ka kuptim në atë se si ka ndodhur deri më tash. Patjetër që dialogu duhet të vazhdohet, po duhet të vazhdohet me një lloj formule, e si do të gjendet ajo lloj formule për të vazhduar pjesën e dialogut, i mbetet pra emisarëve të caktuar lehtësuesve me qëllim që të kemi atë